Luiz Eli me zemër të madhe edhe një zemër mjaft bujare surprizon për një qeshor Joelin, djaloshin cili prej 6 muaj zhvua nga një sëmundje dhe gjërë mësot nuk ish përjetuar një dit qeshorit të bukur. Kemi treguar gjithmonë që në momentet vështira jemi këtu për njëri tjetrin. Sot Joeli ka nevoj për gjithë ne. Ka treguar ai në profilin e Instagramit duke mbështetur kështu të qita ta fëmi të cilët realisht nuk e kanë dirë një qeshorin si një dit feste, por një dit sprove, një dit e cila duhet të vi pa tjetër dhe të jetë më e fortë se ditët e tjera. Prandaj dhe Luiz Eli është bërë së bashku me këtë familje për t'i ardhur sa do pak në ndim djalit vogël.